Përshëndetje. Sot për drek kemi përgatitur të bëjmë një byrek me spinaq. Për të bërë një byrek me spinaq, na nevojitet 1 kg spinaq, një tufë me qep të njoma, që i bie 250 gram, një filxhan çaj vaj, që gjysmën do t'ja hedhim përbërësiri, gjysmë ke petët, kopër majdanos 2 tufë, një majdanos, një kopër, krip, limon. Do hedhim vetëm kaq përbërës, nuk do të fusim as vezë, as në një qumësh apo djath, për arsye se spinaqi ka hekur edhe limoni ka vitaminën C, të cilët këto hekuri me vitaminën C dihet që është shumë i shëndetshëm, ndaj do ta bëjmë vetëm me kaq përbërës. Fillojmë nga përgatitja. Hedhim vajin. Pastaj shtojmë spinaqin, sa t'i ulim volumin e spinaqit, bashkë me qepën i hedhim të gjitha përbërësit brenda. Edhe kopër majdanose. Dhe i vendosim kapakun. Për byrekun me spinaq kemi vendosur që të përgatisim dhe të shoqërojmë me një supë. Për supën na duhen 2 karota, 3 deri në 4 thelpinj hudhër, 2 degë selino, 1 qep, 1 filxhan vaj kafe dhe gjysmë limoni e krip. Limoni do na duhet për në fund. Gjithashtu edhe për supën, vazhdojmë, hedhim vajin. Dhe përbërësit që unë i kisha bërë gati që të gjitha bashkë dhe do i kaudisim këto sa të humbim volumin dhe do t'i hedhim 1 litër e gjys ujë duke i vendosur për t'i zjarë. Shikoni, spinaqi ka ullë volumin e tij dhe ne i hedhim kripën dhe limonin. I bëjmë një kaudisje bashkë duke qenë e fikur soba dhe e lëm për disa minuta që edhe ftohet pak dhe ne përgatisim petët duke shtruar petët në tepsi. Gjysmën poshtë dhe gjysmën lart që përbërësin ta hedhim në mes. Ja edhe supa e ka ullur volumin e saj dhe ne do t'i shtojmë ujin. Dhe edhe ujin e vendosim supën të zjej për 20 minuta. Vendosim me kapakun. Tani, kemi marrë një tepsi, që është mesatare për 4-5 veta, e kemi lyrë tepsin me vaj ulliri dhe vendosim petat një nga një, duke i spërkatur me pak vaj. Pra petat, duke i spërkatur me pak vaj. Vajin si që thamë gjysmën e filxhanit, jo më shumë, se ju del me i ndyrë shumë. Kështu i shtrojmë petat. Petat i kemi të gatshme, mund t'i bëni edhe vetë, si ta keni kohën, por ne kemi kohën shumë të shkurtër, ndaj e bëjmë me petë të gatshme, duke i shtruar gjysmën e petës. Peta është 500 gramshë, gjysmën poshtë, përbërësi në mes. Kështu. Duke i shtruar një pjesë dhe hodhëm gjellën ose përbërësin, spinaqin, vazhdojmë përsëri petët sipër. Pra gjysmën e pakos do ta hedhim sipër, ku do përfundoj dhe byreku e do ta pjekim me 180 gradë për 25 minuta. Pra, kjo është përfundimtarja e drekës së sotme, byreku me spinaq, supa me perime. Ju bëftë mirë!